Faleminderit, zoti kryetar! Në fakt, dua t'ju falënderoj në radhë të parë se më dhatë mundësinë që të jem në këtë sallë, zoti kryetar! Dua ta filloj nga ajo që ndodhi javën e kaluar. Është një skandal i vërtetë që në mënyrë totalisht arbitrare, pa asnjë vendim, pa asnjë komunikim, pengohet hyrja e një deputeti të opozitës në Kuvendin e Shqipërisë. Unë e dija shumë mirë që nuk mund të hyja në këtë Kuvend, në Kuvendin e korrupsionit, në Kuvendin e atyre që u kanë nxirë jetën qytetarëve shqiptarë për plot 35 vjet. E dija që nuk kisha për t'ia dalë, por të gjithë duhet të shikonin se çfarë bëni ju, se si i trajtoni ju opozitarët, se si i trajtoni ju deputetët e opozitës, se si bëni ju me Rregulloren, me këtë institucion, sikur ta kishit pronë private. E trajtoni këtë Parlament sikur është juaji. Nuk mund të më lejohej mua, zoti kryetar, të isha në këtë Kuvend javën e kaluar, sepse do të vinte Edi Rama. Dhe Edi Rama nuk mund të katandisej si herën e fundit, si një njeri i lodhur, një kryeministër i rëndomtë, për të cilin ka pothuajse dy muaj që qytetarët shqiptarë kanë dalë dhe kërkojnë dorëheqjen e tij. U vjetërsua brenda ditës, në fakt. E patë, nuk e ka më jo vetëm moralin, por nuk ka as kurajën të reagojë. Nuk thotë dot më: jo, s'është e vërtetë, s'jemi të korruptuar. Nuk thotë dot më që nuk e dija unë se çfarë bënte Belinda Balluku, sepse në këtë Kuvend, për herë të parë në historinë e Shqipërisë, një e korruptuar mbrohet me votat e mazhorancës. Edi Ramës i ka dalë boja. Nuk përballet dot Edi Rama me opozitën, nuk e bën dot më. Dhe çfarë bën tani? Si një autokrat i rëndomtë, në vend të vijë këtu, të japë llogari, të përballet këtu me opozitën, mbledh grupin parlamentar. Mblidheni të gjithë bashkë aty në mbledhje partie dhe Kryeministri praktikisht ju flet juve. Nuk vijnë më këtu në këtë Parlament. Ky është skandali. Ju mbledh juve në mënyrë patetike, kokën poshtë, të gjithë aty, dhe çfarë bën në mënyrë të pafytyrë? Të pafytyrë tallet me një zonjë, tallet me një zonjë, është zonjë, me një zonjë të pamundur, zgërdhihet Taulanti, një zonjë të pamundur, thotë, shiko çfarë bëjnë këta, se ai nuk i shikon dot këta, nuk ekzistojnë për atë. Ai bezdiset nga varfëria, ai bezdiset nga njerëzit e pamundur, shqetësohet, bezdiset dhe i imiton. Dhe i imiton. Me paturpësi ju, u vutë pak në siklet të paktën? Kur ai tallej, u vutë pak në siklet apo jo? Tallet me një zonjë, aq mundësi ka ajo e shkreta. Pse e venë këta tani dhe protestojnë? Po pse nuk duhet të protestojnë ata? Pse ça, ça të keqe ka? Ça të keqe ka për njerëz që kanë qenë të braktisur për 35 vjet, që s'i ka parë askush, nuk ia ka hedhur sytë askush? Ça të keqe ka që të bëhen pjesë e një proteste, të venë aty, me ato mundësi që kanë? Çfarë të keqe ka? Pse? Se ju bezdis juve pasurinë që keni vënë ju në kurriz të tyre, sepse denoncojnë se si i keni vjedhur ju. Kjo, kjo ju shqetëson. Kjo ju shqetëson. Shqetëson Taulantin. Shqetëson Taulantin i shkreti. I shkreti Taulant 20 vjet Taulanti, 20 vjet se vajta pashë Taulantin meqë po shikonte pronat e mia, thashë, shkoj Taulanti, ka prona Taulanti, a s'ka. Mos është për, për bukën e gojës. Ça të shikosh? Deklarata e pasurisë Taulantit është për të ardhur keq. Është për të ardhur keq. Taulanti në 20 vjet në politikë nuk mendoi një herë për veten e vet. Gjithmonë për popullin, gjithmonë për njerëzit. Një apartament i shkreti ka. Një apartament e ka në kullën më të mirë të Tiranës. Po ça është deklaruar aty, nuk e di sa metra katror është, po është për të ardhur keq, dhomë me kuzhinë. Po si or Taulant, si s'mendove pak veten tënde? Taulanti ka hyrë, sa kishte Taulant në llogari bankare kur hyre në politikë? 8600 dollarë. 8 pa makinë, pa shtëpi, 8600 dollarë. Taulanti sot, jo vetëm Taulanti, po kushdo që dërgon një sms në emër të Taulantit, i çojnë 100.000 euro si pa gjë të keqe. E kuptoni se si e ke përdhosur, o Taulant, emrin tënd? Aq rëndë, sa mjafton të dërgosh një sms e të shkruash, jam Taulanti, më duhen 100.000 euro, dhe tjetri merr 100.000 euro, i fut në një çantë dhe ia jep një taksixhiu, pa pyetur fare. Imagjinoni se si është katandisur ky vend, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Kryeministri i Shqipërisë në vend të reflektojë, kur ata të varfrit, janë të varfër, janë të varfër, nuk kanë, janë të varfër, më. E kuptoj, ju nuk e kuptoni, se ju nuk e dini se ça është, nuk e dini, nuk e dini, më. As ju kalon fare nëpër mendje, po si or del tjetri në vend të reflektojë, në vend të reflektojë, del dhe gënjen, e kemi dyfishuar. Ça i ke dyfishuar ti asaj? Ajo djalin e ka, e ka maxhoren, ça, ça, ça i keni dyfishuar ju? Si or gënjeni në atë farë mënyre? Si or talleni në vend të reflektoni, si talleni? Erdhëm këtu e patë, si erdhëm, i blinduar, kuvendi totalisht i blinduar. Totalisht i blinduar, në vend që t'i dëgjoni, në vend që t'i dëgjoni, blindoheni. Keni arrestuar sot Alben Kolën, po me Albenin ç'patët? 10 polica bashkë e kanë marrë zvarrë, 10 për të mbrojtur ju, pse? Sepse del e proteston. Sepse del e proteston. As këtë nuk bëjnë dot tani. Rrezikojnë burgun. Kryeministri i Shqipërisë refuzon të flasë, refuzon të japi përgjigje. Unë kam bërë thjesht një kërkesë, zoti kryetar, ma lejon rregullorja. Ngaqë kryeministri i Shqipërisë nuk vjen kurrë në këtë kuvend, sepse tani mendon e ka zëvendësuar kuvendin e Shqipërisë me grupin parlamentar të Partisë Socialiste, shfrytëzova thjesht një mundësi që më jep rregullorja, të drejtën për t'i bërë për, për t'i bërë pyetje kryeministrit të Shqipërisë. Dhe i bëra pyetje në lidhje me portin me Porto Romano. Ça përgjigje është? Jo, po ne kemi folur për këtë çështje. Ku e dini ju se për çfarë do flas unë? Kjo tregon haptas që ju thjesht nuk jeni më në gjendje që të vini këtu të jepni përgjigje sepse nuk jeni më të besueshëm. Nuk jeni më të besueshëm. Po nga të jeni të besueshëm? Kryeministri i Shqipërisë ka dy ish zëvendësit e vet, njëri në arrati i akuzuar për korrupsion, tjetra po ashtu e akuzuar për korrupsion. Çfarë të thotë më ai? Ai nuk është më i besueshëm. Nga t'ia mbajë? Dhe atëherë çfarë do bëjë? Thjesht kërkon të mbajë pushtetin me dhunë, me dhunë, dhunë kundër deputetëve, dhunë kundër qytetarëve, dhunë kundër sipërmarrësve të ndershëm, me dhunë, por nuk mbahet pushteti me dhunë, e keni gabim. Nuk keni për t'ia dalë. Nuk e mbani dot me dhunë. Fati i Edi Ramës është vendosur. Edi Rama ose do përfundojë në burg, ose do përfundojë në arrati. Do ta shikoni. Do thoni ju e pamundur. Jo, më nuk është fare e pamundur. Nuk është e pamundur, se dhe për Erion Veliaj mendoni se është e pamundur. Por vajtën arrestuan në zyrën e tij. Ka dy vjet në burg. Dy vjet në burg i akuzuar për korrupsion. Po për Belindën, kush e priste për Belindën? Belindën e konsideronit e paprekshme. Nuk ka më të, pra, të paprekshëm. Nuk ka më të paprekshëm. Tani ju keni dy mundësi. Ose të bëheni me njerëzit, të dëgjoni njerëzit, ose të vazhdoni të mbroni Edi Ramën, të mbroni korrupsionin. Unë e di se çfarë do vendosni, se ju nuk jeni të lirë në fakt. Nuk ka si të jetë ndryshe. Nuk ju nuk jeni të lirë. Sepse ju jeni pjesë e korrupsionit të kësaj maxhorance. Jeni, jeni të zhytur në korrupsion. Prandaj nuk dilni dot para njerëzve. Prandaj duhet të blindoheni këtu. Prandaj e vetmja mënyrë, e vetmja gjë që ju mbetet është të sulmoni protestuesit nga mëngjesi deri në darkë. Dy muaj protesta. S'u bëj fare, s'u bën përshtypje fare. Hyjnë këtu sikur s'ka ndodhur asgjë. Ha ha hi hi. A s'ju intereson fare. Keni Taulantin në krye. Faleminderit. Faleminderit! Urdhëro? Mbaroi koha, çfarë të bëjmë? Ishte e drejta juaj të flisnit në pyetje. Kalojmë në... Urdhëro? Urdhëro? Jua dhashë pra kohën, 10 minuta për atë e kishit. Do të votohet, pra. Do të votohet. Po. Kalojmë në procesin e votimit. Votimi do të jetë i hapur me karton. Hedhim në votim kërkesën për zhvillimin e pyetjeve. Pro? Kundër? Abstenim? I lexova, nuk e kishit mendjen në mësim. Pro? Kundër? Abstenim? Kush është pro zhvillimit të seancës pyetje-përgjigje me Kryeministrin për temat që përmendëm? Kush është kundër? 16 pro. 25 pro. Sa? 73. 76 kundër. Kërkesa nuk miratohet. Abstenime nuk ka. Ju njoftojmë se me kërkesë të Këshillit të Ministrave dhe me shkresën e Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, në mbështetje të nenit 83, pika 2, të Kushtetutës dhe nenit 28, pika 1, të Rregullores së Kuvendit, kanë depozituar kërkesën për shqyrtimin me procedurë të përshpejtuar të projektligjit “Për ratifikimin e marrëveshjes së huas direkte ndërmjet Republikës së Shqipërisë, përfaqësuar nga Ministria e Financave dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përfaqësuar nga Agjencia e Bashkëpunimit për Sigurinë e Mbrojtjes (DSCA), në kuadër të financimit të jashtëm ushtarak (FMF)”, si dhe shqyrtimin e këtij projektligji në seancë plenare sot, në datën 27 korrik 2026, në orën 15:00. Për shkak të rëndësisë dhe karakterit të veçantë të kësaj marrëveshjeje, si dhe nevojës për hyrjen e tij në fuqi në kohë për të garantuar zbatimin e objektivave që synon. Në bazë të nenit 28 të Rregullores, projektligji njoftohet në seancën plenare më të parë, e cila është sot. Do të dëgjohet një folës pro dhe një folës kundër për jo më shumë se 10 minuta. Kush do të flasë pro? Zoti Taulant Balla. Jemi në procesin e votimit, ju lutem! Zoti Balla. Ky është procesi i votimit. Zoti Kryetar i Kuvendit, Të nderuar deputetë, Të dashur qytetarë të Shqipërisë, Vijmë sot në këtë seancë të Kuvendit të Shqipërisë për ratifikimin me procedurë të përshpejtuar të një marrëveshjeje huaje mes Republikës së Shqipërisë, përfaqësuar nga Ministria e Financave.